Përplasja mes tifozëve në Athinë, ku mbeti i vrarë dhe një person ka anuluar takimin mes ministrave të brendshëm të Shqipërisë dhe Greqisë. Takimi mes ministrave Balla dhe Ikonomu ishte parashikuar për të zhvilluar pasdites së martës, por ngjarjet në kryeqytetin grek e pamundsuan. Ministrat do të takoheshin në pikën kufitare të KKV-s lidhur me menaxhimin e situatës në pikat e kalimit në kufirin me Greqinë, sidomos gjatë sezonit veror. Megjithatë, takimi u zhvillua në një tjetër nivel mes drejtorëve të departamentit të kufirit dhe migracionit të dy vendeve. Përfaqësuesi i Shqipërisë Emir Boshnjaku tha se situata është normale pavarësisht rritjes së fluksit të lëvizjes. Themi se situata është normale, pavarësisht se fluksi i rritjes së qytetarëve por shtohet nga dita ditës dhe besojmë që i kemi marrë këto masa dhe do të jemi shumë eficient tek pjesa e menaxhimit të pikave të kalimit. Me palën greke dhe sëmos me departamentin e policisë kufitare dhe migracionit, ky bashkëpunim ka qenë i vazhdueshëm, është real dhe do të jetë i prekshëm dhe nga qytetarët. Kërkojmë mirëkuptimin e gjithë qytetarëve, në rast se në disa raste ka pasur rradhë, cilat për momentin janë të pranueshme dhe në nivele normale. Megjithatë, në jo pak raste krijon rradhë të gjata në pikat e kalimit kufitar, ku shpesh kak është mungesa e sporteleve të mjaftueshme nga pala greke.